Ndërron jetë në Kenia vajza 22 vjeçare Joy që u dhunua në Tiranë në gusht të vitit të shkuar. Fillimisht e reja qëndroi në gjendje kome në spitalin e traumës. Në janar të këtij viti, ajo u kthye në vendlindje për të marrë ndihmë të specializuar. Ndarja e saj nga jeta konfirmohet nga nëna e 22 vjeçares. Ngjarja rënd ndodhi më 13 gusht të vitit 2022 në rrugën Pandeli Evangeli në kryeqytet. Kenianja 22 vjeçare kishte ardhur në Shqipëri dhe ishte punësuar në një kazino. Në trupin e saj u konstatuan dëmtime të shumta në kokë e në brinjë, që dyshohet se e reja pasi u dhunua mund të jetë hedhur nga kati i dytë i banesës ku jetonte me qira, nga persona ende të paidentifikuar. Fillimisht dosja u regjistrua në prokurori për plagosje të rënd me dashje, por më pas ju rikthye sërish policisë për të plotësuar me hetime shtesë. Me ndarjen nga jeta të sërës, pritet që kjo ngjarje të hetohet me një tjetër vepër penale, si ajo e plagosjes së rënd me dashje, me pasoj vdekjen. Ditën e ngjarjes, hetimet zbuluan se e reja ndodhi në banesë me 5 persona, 4 prej të cilëve shqiptar, përkatësisht 3 djem dhe 2 vajza. Mes tyre dyshohet të ketë ndodhur një sherr. Më pas ata e kanë dhunuar barbarisht dhe e kanë hedhur nga balkoni katit të dytë. Në pyetje janë marrë shoqja e dhomës së 22 vjeçares, e cila është nga Ghana, si dhe stafi kazinos dhe shoferi që e transportoi Joyn pranë banesës, pak orë para se të gjendej nga banorët jashtë rezidencës në gjendje të rëndë. Edhe pse e kanë kaluar 6 muaj nga kjo ngjarje, ende nuk ka emra konkret të dyshuarish apo persona të arrestuar.